Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Klodia Ndur është përjashtuar nga Big Brother VIP pas deklaratave të tij mbrëmjen e dieshme, ku pranonte dhunën ndaj gruas dhe shprehej se mund të dhunonte lehtësisht banorët në shtëpi. Pas largimit, Duro ka reaguar në rrjetet sociale ku thotë: Unë, Klodia Nduro, ju njoftoj që rrugtimi im në Big Brother VIP është ndërprerë sot. Shkak është bërë një deklaratë e gabuar, nisur si ironi, e tepër tani që e shoh me ftohtësi dhe që i le vend keq interpretimit, ka shkruar ai. Më vjen keq që nuk arrita dot të përcillja mesazhet e duhura, tek të cilat besoj vërtet dhe do t'i dëshmoja gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother, ka vijuar më tej. Një ndjesë shumë e sinqertë i shkon edhe publikut dhe uroj suksese të gjithë banorëve.